Përfaqësuesi i studentëve Ekzon Beqiri bëri të ditur se kërkesat e tyre janë që të lirohet sa më shpejt ish kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj dhe në rast se nuk vjen deri tek lirimi i tij, atëherë, siç tha Beqiri, mund të ketë përkeqësim të situatës në rajon. Gjithashtu kërkojmë nga autoritetet franceze që të mos vinë prej ndikimeve të tilla, të mos prishin marrëdhëniet me shtetin e Kosovës dhe në asnjë mënyrë të mos lejojnë që të bëhet ekstradimi i zotit Haradinaj, ashtu siç është kërkuar shteti serb përmes një dokumenti të dhënë nga Ministria e Drejtësisë. Në të kundërtën, nëse kjo gjë ndodh, atëherë nga vetë ky fakt nënkuptojmë si iniciativë të trazirave të mëdha në vend. Ndërkaq nga ana e këshillit organizativ, foli Mirlinda Beqiri, e cila u shpreh se sot për krahi ju kanë dhënë studentët, aktor, këngëtar dhe një zëri, ata kanë kërkuar lirimin e mënjehershëm të kryetarit të AAK-s. Në protestën paqësore të organizuar nga këshilli organizativ të përbërë nga studentët, profesorët, gazetarët, artistët dhe në përkrahje të bashkëluftarëve të zotit Ramush Haradinaj. Jemi sot këtu për të kërkuar lirimin e menjëhershëm nga autoritetet franceze dhe ish kryeministit të Republikës së Kosovës dhe veprimtarit kombëtar Ramush Haradinaj. Dhe një herë për të dënuar aktin e arrestimit të tij të padinë, të padrejtë dhe fyrës. Në mesin e protestuesve ishin prezente edhe muzikantë, ku fjalën e mori njëri prej tyre, Agim Hajrullau, i cili tha se shumë artist nga Maqedonia kanë dalur të shprehin pakënaqësinë e tyre. Kemi dalë të shprehim pakënaqësinë tonë për arrestimin e padrejtë të Ramush Haradinaj dhe shpresojmë se sa më shpejt të lirohet. Ju faleminderit shumë që keni ardhur gjithëve. Ju faleminderit edhe për gjithë ata që janë këtu në këtë kohë kaq të ftohtë, në këtë temperaturë ftohtë. Shpresojmë se nga këshilli organizativ u bë ditur se do të vazhdojnë me protestat deri në lirimin e kryetarit të AAK-s Ramush Haradinaj. Ndërkohë siç bëjnë të ditur mediumet serbe, kërkesa për ekstradimin e Haradinaj nga Ministria e Drejtësisë serbe i është dorëzuar autoriteteve franceze. Bashkë me to, është dërguar edhe dokumentacioni përcjellës në gjuhën frenge dhe më pas vetë sistemi i drejtësisë së Francës do të vendosë se a janë përmbushur kushtet për ekstradimin e Ramush Haradinajt në Serbi. Me 4 janar u ndalua në Francë Ramush Haradinaj për shkak të një fletë arresti të lëshuar nga shteti serb gjatë vitit 2004, duke e akuzuar si kriminal lufte gjatë luftës ushtrisë shlirimtare të Kosovës në vitin 1999.